E kuptoj. Dua edhe një koment për rastin Panda. Familjarët kërkojnë dëshmin e Aleksandër Vučić. Çfarë mund të ndodh me dëshmin e ti? Sa mund të nxjerrë të vërtetën ky proces gjyqësor? Dhe çfarë ka ndodhur me të? Në aspektin e drejtësisë, ndoshta kjo është sinjali më i mirë i mundshëm që vjen nga Beogradi në lidhje me përgjithësinë e këti rastit shumë të rëndë. Neve e kemi ngritur kështë të cimë në vazhdimësi se kjo rast ishte bërë nga vetë strukturat e sigurisë të sërbis, por tani e madhe kërkesa e vetë sërve lokal për të vendosur presidentin e sërbis para përgjithsis me të cilën vërtet duke që është implikuar, është një sinjal se sërbët lokal atje në sërbi e kanë kuptuar që në kryet të tyre tani më është një kriminal luftë dhe tani dhe paqe, sepse e dim që presidenti sërb është i përfshirë, ma dhe ka pasë deklarimin ndërkombëtar në këtë çështje, është i përfshirë në të gjitha rastet e krimit të organizuar në Serbi. Por, në fakt, dëshminja e ti, unë besoj që mund të shëndrohet në një pozitë ku i vetë edhe presidenti i Serbisë mund të jetë në krahun e të Pandeurit, dhe se njëti mund të jetë edhe i akuzuar për pjesëmarrje apo edhe mbështetje të operacionit Panda, ku ishin vrarë të qytetarë të rinjë sërbë për të afajsuar pjesën tjetër të ushqyshin për Kosovë, dhe që tani më ky informacion po tërësht është kuptuar dhe dhjetë që kanë bodh ashtu, po vetëm po kërkohen protagonistët të cilet kanë marrë pjesë direkte në këtë lojë. Mendon se e ka atë pavarësi gjyqësori në Serbi sa mund të marrë të Pandeur presidentin Vučić? Në fakt, kemi sinqert, ka sinjale pozitive në Serbi, kemi parë dhe arrestime të njerëzve të afërt të presidentit të Serbisë vetë më parë nga forcat e përbashkëta të Serbisë dhe ato ndërkombëtare, dhe si duket ka një zemër, ka një mundësi që tani edhe gjyqësori atje eventualisht të veprojë. Ne vemi të vetëdijshëm që gjyqësori po e kupton që tani më në Serbi presidenti Vučić është në rrëmje si për ndoshta dhe ka nga këtu buron guximin që të njëjtit të ta konsiderojnë edhe të Pandeur eventualisht presidentin e Serbisë i cili duket që është i përfshirë në rastin konkret dhe ndoshta serbët lokal janë të interesuar të paktën nëse jo për shqiptarët, për fëmijët e vetëm të tyre të dinë se kush i ka vrarë. E kuptojmë. Falenderoj shumë, zotë Jelezi. Gjithashtu falenderoj për ftesën.